Hala me fletore. Që 30 vjet. Ajo fletore ka me hinë libër të genisit. Alo? Ure, tia? A dhe ti ku vjena? Po që këto të dytjo të pritë. Hajde. Ai shi. Çfarë? Krokodili. Krokodili. Ata e thirrën? Po. Pse na thirrën? Me një rast. Ti shë bë operacion në shnetë qëshirë? Mire, kalova. Ari këzore. Hajt. Pse në thyrë? Mirë se na jera. Mirë se u gjeta. O, gangsteri vjetër ku jemi. Si, a e mirë. Opa! Ha? Gjish.
mine, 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 mine. Oh, alo! Let it be, hey, mine, mine. Haide, let it be, haide, let it be. Let it be, let it be, let it be. A, filove ti me këto kongët e shkiva. Kjo është hit, hit. O, luqë ati domine, haide. Si kini halët, hejni me. Majt, majt, merë cigare, merë. Kur zbleve cigare, ha? Hajde gëzuar. Hajde gëzuar. Gëzuar. Po hele, se bepi, ha? Se bepi? Ha? Se bepi. Hajde kalzo pëse në tyre. Spari. E këm shqit. Shpi. Hajde për herë. E ke fletorën se ka po pare tita. Je marshal. Marshal i marshal? Mrik, e që të letra. Apo do një me lutë si këty njëherë, ka një parti me qita? Ta pojmë një parti. Apo? Njoj, dhijes, na dhijet neve, mujtë të vena zonë këtu Savoj. Boni së sartë toni. Që një periull që unë shkojshat të teatri e unë shkojshat të teatri me vetur që shkojshat. A, se t'kam 400? Pa ti, mësë më... A, që? Të di folë një këtë këtë. Me garanci, me dëshmitar, 100 herë. E kum pat të litjeni në gjithë kum bëhë marë. E ki pat ke zonë. A kini dëshmitar? Ju? Ski. Një që ta divohë. Hajde be këtu. Edhe ja qonë mërikës dhe i thu që më pret të litjeni. Shpe. Hajde. Hajde. Picimuri. A ju kujtohat? Po ju e të dyve, a ju kujtohat? Këtu, të kishon këtu mbra. O, Picimuri, hajde këtu, hajde. Hajde këtu në jep në i vo. A i kizi mirë, jo? A i ka zi nona. Nona? E, bebi. A i pas ka zi mirë, e? Me i laf, konëm vo të shpisa, në konë vo, a, dërgjohë, pas atë. A zodën vo shpisa, po, po. A i kizi zi me mirë, po? Se një dit në kapi barkë, ja? Nuk i kishe zi mirë. Jo, po. Shkruun mrika. Mrika! Shkruun mrika. Mrika, shkruun një divo atje. A kishit sot vo heqa, ja. Klot, klot. Pa? Sa kishit? A, va, va, ju i pas kashit e men. I pas kashit, pa. Selam një vashë, selam një mora, pësha dine më në. Ah! Qia e cautë në stopa, topa, jo. E djali në soka, ku bët sopa, ho. E, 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 e
jami ti vo, jami ti vo këtu. Hajde këtu. Vesa është qika jeme. Jo, dhe sot një Vesa është qika jeme. Vesa është qika jeme. Hajde këtu, hajde këtu. A do me lujt pak, ha? Ku me lujt, ha? A ki bo pare? Ha? Ajde ti shof mi pare tje, piti shof mi pare. Po krejt pare të e ka, po ati. Hajde, që ti pare tje. Hajde. Hajde, që ti pare, na, na, na. Lejta, që ti majtja aty. Po, fmi më rëshki. Ani bëllet mësot. Ja, më bëllet mësot. Bëllet mësot. Bëllet mësot. Po, ku kam ishku këtu ka marrë këtu? Bëllet ka marrë këtu? Bëllet ka marrë këtu? Ja, kret. Hajde, që letrat? Hala. A do të mësot, do të mësot me lejt, kadal, kadal. Picimo, le, picimo. Kadal, kadal, nëse që tjetër që i duhet se hazër është. Po qëkër, qëkër, qëkër. A, kush i di lindëzhije. Po dhe ti ma të nina, nina, nina. Që, po luj, po mire, hajde, mire, mush me marë, ha. Hajde, të mësën gjallin me lujt? Gjallin, ti pe mësën me lujt. Hajde, të mësën, pa. Sot mi din me lujt vedhe, gjallin. Shka, gabim kjo nuk bën më hudh kjo. Pasha, zotin e mshiri. E, mshiri. Shka. A ju thash, mos më shtin lojë, ha? Po, a ju thash? Po, kjo. Po, na thava, ma, hej, bravo. Hej, ka dalë, ku po shkon, oti. Bravo, bravo, pici. Hej, ku po shkon? Fitova ta shqip. Qarë fitova, hej. E ndashni me dit, Vesa është e coca jeme. Unë bujë thamë sa është qika jeme. Hill, gjallje. Që kjo është ajtë dëshmitari që i Vesa është coca jeme? Ha? Kje Verusha, Vesa është e jemja. O? Rarja, rarja. Dilli hapni